Sot është shënuar dita botërore e autizmit, e cila ka për qëllim ndërgjegjësimin për autizmin, shenjat e së cilës shfaqen tek fëmijët pas moshës 1-2 vjeçare. Me këtë rast, doktor Bajram Hasani, pediatër, ka thënë se në rajonin ton nuk kemi ndonjë rast të shënuar nga kjo smundje. Por mund të them se në fillim në atë aspektin e incidencës, se sa kemi në autizm këtu në komunën tonë, unë besoj mund të them njëri që ne nuk kemi, mos them as një rast, se kemi 2-3 rast ashtu edhe atë të pa definuar, të diagnostifikuar, prandaj për nga numri incidenca që mund paraqitet në sa fëmijë me autizëm, kjo është evidente në atë kuptim se në 10.000 deri në 15.000 fëmijë që lindin mund paraqitet një rast autizëm. Hasani ndërkaq ka bërë të ditur edhe shkaktarët e smundjes së autizmit. Sa i përket autizmit, është ende pa definuar se kush mund të shkaktoj autizmi, por normal është vërtetuar ajo gjë se është një smundje dhe më thonë me priardhje genetike që nënkupton që mund të vjen dherë të mutacioni i geneve përkatëse që kanë bajnë përgjegjësinë e sjelljes së fëmijut normal në moshës fëminore si ndaj prindëve edhe ndaj sjelljes edhe ndaj rrethit ku jeton fëmiu, prandaj drejt për sërëti kemi një mutacion të ati genit fushës genetike që është përgjegjës, me qenë se gjdo funksioni njerëjut është në priardhje genetike, gjdo kod genetik është përgjegjës për një gjatë të tilë. Prandaj edhe këtu është rasti konkret për klasë për autizëm, pra është një mutacion i genit përkatës. Ta është normal se kush shkakton këtë mutacion. Qka prapë supozohet se kë mutacion mund shkaktohet nga do një smundje infektive, si dhe mos supozohet e disa gracjës, gjashtë të zanis ka një smundje virale, apo dhe një smundje tjetër, por është edhe një problem tjetër që po masë afërmit e është me këtë shkaktarët e disa kemikalje që në gjenë në ambient prezent, sidomos prodhimi i disa plastikave, që që për masëve plastike, cilët mundët në qopë se kanë zbuluar mjekët, që në tartë lamis mjekësore, kanë zbuluar më shumë raste në ato vende ku ka kemikalje plastika, që është një substancë plastike që prodhohet atë në plastikë. Sa i përket thënieve dhe dyshimeve se vaksina frutit mund të shkaktoj smundjen e autizmit, Hasani ka thënë se kjo është e pavërtet dhe fton prinderit të bëjnë vaksinimin e fëmijëve të tyre. Ndikush nga kanë menduar, kanë supozuar se në vaksinën kundër frutit, në më thënë, në vaksinë ka një substancë e cila mund shkaktoj autizëm të fëmijë. Qka këtë, këmë thonë edhe para medijave dhe ma kjerët e tashpo e cekë, se nga përvoja ime personale, që 3 decenje gjysë për 4 decenje gati që jam njekë, që mirëm i këtë problematikë të vaktineve, ne nuk kemi pas asë një rast. Edhepse mund të them se ne përshemë ku kemi pas vaktinimin në nivel shumë të lartë, në bi 95-97% vaktinimit fëmive, që dhe normal të gjithë fëmit kanë marrë atë vaktin, nuk në është paracit një gjatë tjilë. Tashtë një dezinformate tjilë për bon për nges në atë aspekt të prinderit, rrethëri i prindve që mos të sjedhin fëmit të i vakcinojnë kundër fruthit. Pra ndaj po potencojnë natë se nuk ka të boje fare nuk ka lidhje me vaktinën e morbilit MMR që po e qënë në tash, se ka dhe 3 vaktinë e ibu në atje edhe kundra rubeolës edhe kundra shyteve të vitit, se dhe të munden me qenë evident në këtë rasme. Hasani po ashtu ka treguar disa nga simptomat që paraqiten dhe këfëmijet me autizëm. Autizmi manifestohet më shumë ti në moshën prej një vjetë e gjithë dherë në tërë vjetë. Kur fëmiju fillon me u panvartësu në sjedhjet e ti që i bënë ndaj rrethit familjarë, ndaj prindëve, sidomos dhe shu që pra sjedhjet e simptomat e para i vrejnë normal prindërit, cilët
shumë herë ato simptome i përsëritin. Normal që çdo fëmijë normal nga njerë bon si edhe si të autizmit, që ka është shumë karakteristike për autizmit, se fëmiju nuk don mi ndëgju urdhret e prindëve. Dhe nga vetë fjallë autizm dhe ajme ndonë vetëm vetë që ka donë. Dhe më tonë vetë ku donë me shku, vetë që ka donë me fole fëmiju. Normal që të e në simptomat e para që fëmiju është në fiton një pambarësin veti dhe këtu që gjithherë është i vetmuar edhe në shoqëri ku të hinë kutët edhe gjithë, mendonë se ajë duhet veç me kontrolë. Dita botërore e autizmit 2 prilli është saktuar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara për rriqen e ndërgjësimit të popullatës rreth këtij çrregullimi.